Jemi në oborrin e Spitalit Universitar të Prishtinës. Pamet që po shihni janë për t'u harruar. Tre infirmier po na japin shembull të mirë se si duhet kujdesur për fëmijët. Por a mjafton kjo? Edhe pse ata po bartin një foshnjë të sapo lindur në inkubator nga një spital në tjetrin, kushtet e transportit të kësaj foshnje nuk janë më të mira të mundshme. Infermierët po mundohen të bëjnë çështë mundur që bebi të mos pësoj asnjë të keqe gjatë këtij transporti. Por ja që rruga ka të papritur të saj, ata po përballen me disa pengesa. Pengesa parë në trotuari. Për të vazhduar pastaj me pengesën e dytë, e cila është për të ardhur keq. Siç po e shihni, këtu mungon rruga e karrocave. Gjatë këtij transporti, fëmia mund të kishte pësuar edhe më të keqen. Por fal kësaj infermiere, nuk ndodhi më keqja. Nga ana tjetër, këto burra vërtet treguan se shqiptarët janë bujarë. Po në rastet ku nuk ka kalimtar para spitalit, si i bëhet? Kjo nuk i falet drejtorisë së spitalit, sepse kësillë raste çdo ditë ka me dhjetër në spital. Sa i thohet, Zoti na ruaj nga njerëzit e papërgjeshëm.